vjen në prang nga dy krerët e një nga rrjeteve më të mëdhenj të trafikut ndërkombëtar të drogës. Gjergji Dervishi dhe Fation Skënderi, ky i fundit ishte efektiv policie, janë arrestuar dje nga forcat e policisë së shtetit pas një operacioni të koduar malësori të kryer në bashkëpunim me prokurorinë e krimeve të rënda. Sipas prokurorit të krimeve të rënda Altin Dumani, hetimet për këtë organizatë kriminale kanë nisur në vitin 2001 dhe ato shtrihen përveçse në Shqipëri dhe në katër shtete të tjera, në Gjermani, Itali, Spanjë dhe Bullgari. Fakti që ka qenë edhe i funksuar në organet e policisë, mund të janë krijuar lehtësirat e nevojshme për aktivitetin kriminal të trafikimit. Kësaj organizate kriminale, për një periudhë 2 muajore, janë sekuestruar rreth 120 kg heroin e destinuar kjo për në Evropën perëndimore. Megjithë ngarkesat e sekuestruara, kjo organizatë kriminale vazhdonte aktivitetin e saj duke gjetur rrugë dhe forma të reja të trafikimit të heroinës. Ky fakt tregon qartë potencialin ekonomik dhe infrastrukturën e qëndrueshme të këtij grupi kriminal për trafikimin e drogave të forta. Skënderi dhe Dervishi dyshohet të jenë pjesë e një trafiku ndërkombëtar të heroinës që nis nga Bullgaria dhe përdoret në Shqipërinë si bazë tranziti për të kaluar më pas në Europën perëndimore. Mësohet se përveç dy të arrestuarve të natës së djeshme, janë prerë flet arrestet dhe për 12 persona të tjerë, pjesë e këtij rrjeti trafikantësh. Ndërkaq pritet që arrestimet të ketë edhe në Itali, fal bashkëpunimit me antimafian italiane.